Të bindet vendi. Nuk duhet ta lesh shkrejt. Këtu u lidëm, u rritëm, edhe na vjen keq për vendin. Ta lejmë. Vështirësi sa të mundësh kemi. Me një ekonomi shumë të dobët. Pa rrogë, pa asnjë gjë, vetëm me pension. Pension, marr pension unë, i marr ilaçe, se jam e smurë. Kam 10 vjet e smurë, marr ilaçe nga Greqia. Marr një pension 160.000, ilaçe 200 e ca mijë. Merr borxh djali, më pagon ilaçet mua. Po ky fshat faktikisht ka qenë një fshat me tradita. Fshati Petroninit, një fshat me emër, ka nxjerrë kuadro vërtet të aftë edhe të si njerëz të mirë, mirëpo nuk e vlerësuan këtë fshat. Larg të të gjithave, të të zë një e keqe këtu, vdes. Unë kam vojtur sa s'kam e ja, edhe komshinë që kam këtu më një, me baril më kanë marrë, më kanë çuar gjerë se jam përmbysë, përmbysë nuk eci dot. Më kanë shpe në lumë se makinë të rynë këtu. Jetesë, mizerje, njeri fare s'vë dorë. Shikoj njerëzit janë me majmë dhe ata të varfrit, s'i shikojnë.